Aksidentet që vijnë prej helmimit me monoksidin e karbonit vijnë më së shpeshti gjatë periudhës së muajve të dimrit, në kohën kur njerëzit ndezin zjarrin dhe e mbajnë shtëpinë e mbyllur pa ajrosje për ta mbajtur nxehtë shtëpinë. Kur zjarri nuk është mjaft i furnizuar me oksigjen, lënda djegëse digjet duke prodhuar monoksidin e karbonit, i cili përmes mushkërive depërton në gjaki përzier me oksigjen, kështu që mund të vrasë njerëzit dhe kafshët duke i helmuar.